Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Pasha Allahut dhe bekimet e ti, qofshim i profetin ton Muhammedin a.s. Pyetja dijetarëve është ilaçi i dyshimeve. Zakoni i muslimanëve të parë ishte konsultimi dhe pyetja dijetarëve. Kështu duhet të jetë edhe realiteti ynë, nëse përballemi me një situatë delikate dhe të rëndësishme. Ka pyetje të tilla. A do të votojmë? A do të dalim në demonstrata apo protesta? Për të gjitha këto, duhet të pyesim dhe të konsultohemi me dijetarët, sepse ata janë përgjegjës për t'ju përgjigjur pyetjeve. Patjetër, ata dijetarë që pyeten duhet ta njohin realitetin edhe rrethanat e asaj për të cilën pyeten, sepse vetë dijetari i vërtet nuk mund të përgjigjet dhe as pranon të përgjigjet pa u njohur me faktorët dhe rrethanat e çështjes për të cilën do të përgjigjet. Në të njëjtën kohë, është e prapanueshme të lihet pyetja dijetarëve me justifikimin e mosnjohjes së realitetit, e cila është diçka e mundshme për të njohur, dhe të shkohet tek ata që kanë pak ose s'kan dije dhe përvojë në dhënien e zgjidhjeve dhe përgjigjeve. Me arsyetimin sa ata njohin realitetin më mirë se dijetarët e vërtet, por i mungon diçka sipas tyre. Ata nuk jetojnë brenda realitetit për të cilin pyeten. Dhe këtë kush që ata e vendosin, nuk e ka vendosur askush para tyre. Profeti a.s. dhe sahabët dhe dijetarët më pas, janë pyetur dhe kanë dhënë përgjigje për realitete të cilave nuk u përkisnin. Pra, nuk jetonin në to. Ai që pyetet është justifikuar para Allahut të madhëruar. Pra, pyetja dijetarëve ka qenë zakoni i muslimanëve të parë për të mjekuar dyshimet. Dhe ishte zakoni dietarëve prej të parëve të mirë që i mjekonin dyshimet me argumente. Këtë zakon e kishin të gjithë dietarët njëri pas tjetrit. Sepse mjekimi dhe largimi dyshimeve me argumente nga Kurani dhe Suneti i shtrënjos dyshimet nga zemra me lehen Allahut të madhëruar. Ndërsa ata që duan t'i mjekojnë dyshimet dhe t'i shtrënjosin me meme, vizatime talëse, ose me parsaleta, nuk kanë pasuar rrugën e sakt. Allahu na ruajt.